Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Magjia e kafes turke do befasoheni me ato që i ndodhë organizmit pasi e konsumoni. Për të nisur ditën mbarë, të gjithë kemi si tradit të konsumojmë një filxhan me kafe turke e cila konsiderohet si një ilaç, pasi na bën të zgjohemi më lehtë dhe me energji. Pija magjike e cila shoqërohet për të gjitha anëvisat shqiptare përpara se të nisin ditën ose punën, është një nga zgjidhjet e përkryera. Kafeja ka origjinën nga kafeja e Etiopisë, megjithatë emri i saj vjen nga arabishta Chaheya, përkthehet verë. Kafja e parë është përdorur në Yemen, ku shumë besimtar pinin kokrat e kafes turke, por uljen për të ndenjur zgjatë dhe gjithashtu për të kryer lutjet e tyre. Nga Jemeni rreth viteve 1517, kafeja rrugëtoi për në Stamboll. Turqit kuptuan se kokrat e kafes mund të përgatisin një pije të shishme nga e cila mund të merrin energji, të qëndronin zgjuar dhe të shuanin urin. Kafeja u bë preferuar e sultanit Sulejman, kombinuar e gjithashtu edhe me benefitet të tjera. A i dha pijes magjike vlerën perandorake. Më pas u mësua se si të zgjedh kafeja në xhezve duke u bluar imët. Për fisnikët turk, kafeja e kishte kriter për zgjedhjen e nuseve. Kafeja u kthye në një instrument edhe për vetë gratë. Nëse e servinin të ëmbël do të thoshte se ato e pëlqenin burrin, por nëse ishin të lumtura me zgjedhjen e burrit, ndërsa nëse e servinin të hidhur do të thoshte që burri nuk ju pëlqente. Në ishujt Ikaria të Greqisë, nise gjithmonë me një kafe turke. Ishulli njihet edhe për gjatësinë e popullsisë të të gjithë vendit. Kjo arsye frumëzoi disa shkencëtarë në studimin e efekteve të kafes dhe mënyrës së jetesës të jetëgjatësia e këtyre personave. Rezultatet e studimeve treguan qelizat endoteliale të njerëzit që pinin shumë kafe dhe kishin një performancë më të mirë. Këto qeliza ka një ndikim të mirë edhe në qarkullimin e gjakut. Tashmë e dim se kafeja ka vlera ta pazvendësueshme shëndetësore. Kafeja ka mira minerale të ndryshme të cila ndikojnë në përmirësimin e shëndetit ton, por ai kishit menduar ndonjëherë se cila kafe është e mirë dhe e shëndetshme. Në shtëpinë ton kafeja turke është një shoqërues i përditshëm. Vetëm kur jeni në lëvizje duhet të mjaftoheni me kafen ekspres, madje askujt nuk i ka shkuar në mendje për të zvendësuar kafen turke me ndonjë lloj tjetër. E keni menduar ndonjëherë nëse merrni të njëjtat vlera kur pini një kafe ekspres ose kur pini një kafe turke? E vërteta është se jo të gjitha llojet e kafes kanë të njëjtat vlera. Kafeja turke është ajo që ka përqendrimin më të lartë të vlerave të bimës të kafes. Pasi përgatitet një sasi prej saj, bluarja e kokrave të pjekura të kafes dhe zgjerja e tyre me ujë do të sjellë benefitin përfundimtar, ndërsa kafja ekspres kalon në disa procese të tjera. Ndryshimi i parë është koha e pjekjes së kokrave të kafes. Kokrat e kafes ekspres piqen më gjatë dhe më pas shtypen dhe siten për të prodhuar kokriza në madhësi të rërës. Më pas, përgatitja me makinat e ekspresit bën të mundur largimin e dy mineraleve që ndodhen te kafeja, kafestoli dhe kaevoli. Dy minerale yndyrore të cilat gjenden te bima e kafes, të cilat janë po edhe aq të rëndësishme sa antioksidantët. Për njerëzit që vuajnë nga kolesteroli i lartë ose për ata që kanë në familjen e tyre në rast të sëmundjeve të zemrës, këto dy minerale janë vërtet të dëmshme. Studimet e fundit kanë vërtetuar se këto dy substanca të personat që vuajnë nga kolesteroli i lartë rrisin dukshëm rrezikun e bllokimit të arterieve, duke përkeqësuar edhe shëndetin e zemrës, pasi ajo jo nuk furnizohet me gjakun e nevojshëm. Pirja e kafes turke të këta persona rrit dukshëm edhe nivelin e kolesterolit me 10%. Duke qënë se kafja turke përmban 7.2 mg të kaefestolit dhe 4.5 g të kaevolit, ndërkohë që kafja ekspres përmban vetëm 1 mg nga secila substancë. Kjo për ekspertët është një hedhën e dobishme, pasi tregon se kafeja turke ka më shumë benefite se ajo ekspres. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë tu. Kafeja është ndër pijet më të konsumuara në të gjithë botën,
e përbëjnë prej kokrave të thata të kafes, por është e quajtur grosh kafeje, që rrjedh nga druri i kafes. Kokrat e kafes janë një kulturë shumë e mirë në shumë kulturat të ndryshme, si ajo e Amerikës Latine, në Azin Juk Perëndimore dhe në Afrikë. Kokrat e kafes, pasi të piqen mjaftueshëm, ato mblidhen nga bujqit, procesohen dhe thahen. Pastaj i pike në shkallë të ndryshme, varësisht se në çfarë shije dëshironi që t'i jepni. Pas kokrat e kafes si bluajnë, pashtu në shkallë të ndryshme, për shembull, për kafen ekspres, cappuccino, latte të tjera. Kafeja bluhet me trash, ndërsa për kafen turke, siç është e njohur në Europën juglindore, ajo bluhet shumë e imët. Pra nga kokrat e bluara dhe të zjera, fitoi lëngu i kafes të cilët ne e konsumojmë. Por cilat janë të mira shëndetësore të kafes? Ajo është e pasur me antioksidant. Kafeja është e mbushur me antioksidues të cilë ndihmojnë në pengimin e oksidimit, proces ky që shkakton dëmtimin e qelizave dhe kontribon në plakje. Sëmundja e Parkinsonit. Konsumimi i rregullt i kafes zvogëlon rrezikun e sëmundjeve të Parkinsonit. Diabeti. Konsumimi i kafes është potencialisht proaktiv kundër zhvillimit të diabetit, sidomos të tipit 2 të gratë në moshë të re dhe ato në moshë mesatare. Gurët në veshka. Konsumimi i kafes ulë rrezikun e formimit të gurëve në veshka. Përmirëson performancën mendore. Kafeina në të cilën përmban kafeja është stimulues i njohur i trurit, ku rrit vigjilencën, shton vëmendjen dhe zgjuarsin. Një filxhan kafeje në ditë gjithashtu mund të rrisë nivelin e procesit të inflamacionit. Konsumimi i tepërt i kafes mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Konsumimi i tepërt i kafes nxit nivelin e kolesterolit. Edhe pse konsumimi i kafes nuk është faktori i rëndësishëm i hipertensionit, ajo sërish prodhon efekte jo të favorshme në shtypjen e gjakut, dhe njerëzit e prirur prej hipertensionit mund të jenë më të cënuar, prandaj reduktoni konsumimin e kafes në këto raste. Në këtë video do të paraqesim efektin e kafes turke në shëndetin e organizmit dhe pse është rëndësishme ta konsumoni atë brenda normave. Kafeja ka mira minerale të ndryshme, të cilat ndikojnë në përmirësimin e shëndetit tonë. Por a e kishit menduar ndonjëherë se cila kafe është e shëndetshme? Në shtëpinë tonë kafeja turke është një nga shqetësimet e përditshme. Vetëm kur jemi në lëvizje, duhet të mjaftohemi me kafen ekspres. Madje askujt nuk i ka shkuar në mendje për të zvogëluar kafen turke me ndonjë lloj tjetër. A keni menduar ndonjëherë nëse merrni të njëjtat vlera kur pini një kafe ekspres sikur pini kafe turke? Është vërtet se të gjitha llojet e kafes kanë të njëjtat vlera. Por cilat janë ndryshimet midis kafe turke dhe asaj ekspres? Kafe turke është ajo që ka përqendrimin më të lartë të vlerave të bimës të kafes, pasi përgatitja e saj ka një hap, bluarjen e kokrave të pjekura të kafes dhe zjerjen e tyre me ujë. Për njerëzit që vuajnë nga kolesteroli i lartë, ose që kanë në familjen e tyre rastet e sëmundjeve të zemrës, këto dy minerale që përmban kafeja turke janë vërtet të dëmshme. Studimet e fundit ku bazohemi kanë vërtetuar se këto dy substanca dhe persona që vuajnë nga kolesteroli i lartë rrisin dukshëm rrezikun e bllokimit të arterieve, duke përkeqësuar edhe shëndetin e zemrës, pasi kjo furnizohet me gjakun e nevojshëm. Pirja e kafes turke të këta persona rrit dukshëm nivelin e kolesterolit me 10%. Duke që nëse kafeja turke përmban 7.2 mg të kafestolit në 5.4 g ka e vol, ndërkoj që kafeja ekspres përmban vetëm 1 mg nga se cila substancë. Prandaj është rëndësishme ta konsumoni kafen brenda normave. Nëse dëshironi të dini se nga merret kafeja e mirë turke, duhet të shikoni kajmaku në krye të filxhanit. Ky lloj kafes është kajmak karakteristik i butë. Fal kajmakut kafeja qëndron e nxehtë për një kohë më të gjatë dhe shija e saj është më e mirë. Kafeja turke zakonisht shërbehet me një gotë vogël uji. A keni menduar ndonjëherë pse ndodh kështu? Pirja paraprake uji do ju ndihmojë që të ndjeni shëndetin dhe shijen e vërtet të kafes, ndërsa po konsumoni atë turke. Do ju ndihmojë të shpëlani qellëzën nga mbeturinat e pafiltruara. Kumi bën që të gjithashtu rituali të jetë më i mirë? E tëra është kur gjithçka, forma e qelçit, ngjyra e kafes dhe një copë llokum bëjnë një pasqyrë më të plot kur kafeja është më e mirë. Llokumi shton në ëmbëlsinë e shijes së hidhur të kafes turke, e cila është e rëndësishme kur piqet kokra e kafes.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë të tu.